Psaltiri i profetit dhe mbretit David. Psalmi 95. O de lavdërimi Davidit, kur u ndërtua tempulli pas robëris, pa titull në tekstin hebraisht. Këndojeni Zotit gjithë dheu, këndojeni Zotit, bekojeni emrin e ti, jepni çdo dit lajimin e mirë të shpëtimit të ti. Dëfteni ndërkombe lavdin e ti, në gjithë popujt çudit e ti. Se Zoti është i madh dhe fort i lavdëruar, është i frikshëm për mbi gjithë perëndit. Se gjithë perëndit e kombeve janë demonë, por Zoti bëri qiejt. Lavdërim e bukuri është për para ti, shenjtëri e madhështi është në shenjtëroren e ti. Jepini Zotit, o shtëpi të kombeve, jepini Zotit lavdi dhe nder. Jepini Zotit lavdin e emrit të ti. Lartësoni blatime dhe hyni në oborret e ti. Faljuni Zotit në oborret e ti të shenjtë, le të tundet prej fytyrës e ti gjithë dheu. Thoni ndërkombe, se Zoti mbretëroi, edhe i dha fuqi botës e cila nuk do të lëkundet, do të gjykojë popujt me drejtësi. Le të gëzohen qiejt, edhe le të ngazëllohet dheu, le të tundet deti edhe plotësia e ti, le të gëzohen fushat dhe gjithsa janë në to. Atëherë do të ngazëllohen gjithë drurët e pyllit për para fytyrës së Zotit, po vjen që të gjykojë dheun. Do të gjykojë botën me drejtësi edhe popujt në të vërtetën e ti. Nga psaltiri i profetit dhe mbretit David, dëgjuat psalmin 95.